Konfliktet për biznesin e lojrave të fatit dhe ato për drogën janë dy pistat kryesore ku janë orientuar hetuesit për zbardhjen e ekzekutimit mafioz të mbrëmjes së të martës ku vra me breshri automatiku 26-vjeçari Santiago Malko. Rreth orës 22:20 së martës, 26-vjeçari Santiago Malko ka marrë automjetin e tij BMW X5 nga ky lavazh dhe ka dalë në rrugën Xhanfize Keko, aty ku është përballur me breshërinë e plumbave nga atentatorët e tij, të cilët shfrytëzuan shpejtësinë e ulët të mjetit. Në rrugë janë ende të dukshme shenjat e kësaj ngjarje. Kur ka konstatuar se në drejtim të tij po kryej një atentat, 26-vjeçari ka shtuar shpejtësinë e mjetit dhe ka tentuar që të largohet, por nuk ka mundur pasi ka humbur jetën kur mjeti ka qenë në lëvizje. Mjeti BMW X5 i dal nga kontrolli, ka kaluar nga ana e majtë e rrugës në anën e djathtë, duke u përplasur fillimisht me koshet e mbeturinave e më pas me një mur rrethues të një biznesi në rrugën Xhanfize Keko. Në vendin e ngjarjes, policia sekuestroi si provë materiale 9 gëzhoja. Grupi hetimor dyshon se në drejtim të 26-vjeçarit Malko janë qitur më tepër preda, por gëzhojat kanë mbetur në automjetin e autorëve, pasi ata kanë qelluar nga brenda tij teksa ishin në lëvizje. Policia ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë së lavazhit, si dhe të një sër biznesesh në zonë, pamjet të cilat çuan në gjurmë të autorëve. Vetëm pak minuta pas krimit në fshatin Fera ju gjeti djegur automjeti i përdorur nga atentatorët. Brenda tij policia gjeti edhe një armë zjarri Kalashnikov që dyshohet se është arma e krimit. Grupi hetimor dyshon se përveç mjetit të djegur Volkswagen, atentatorët kanë përdorur edhe një mjet tjetër Benz C-klas. Për të ngritur pistat e hetimit, policia është fokusuar tek e shkuara e 26-vjeçarit dhe tek precedentet e tij. Në qershor të 2018-s në Tiranë ndodhi një plagosje e trefisht, ku nga breshëria e plumbave të pistoletës u plagosën vëllezërit Trivelino dhe Eugene Mumajesi, si dhe Ibrahim Drullari, krim për të cilin dyshohet si autor 26-vjeçari Santiago Malko, por autorësia e tij nuk u provua. Në atë kohë, policia tha se shkak për konfliktin ishin lojrat e fatit dhe konfliktet e drogës. Kjo ngjarje është një ndër pistat e hetimit të policisë për zbardhjen e ekzekutimit të 26-vjeçarit. Një tjetër pistë është edhe ajo e vijimit të konfliktit të tetorit të vitit të shkuar, ku në një lokal në zonën e Ishbllokut pati një përplasje me armë me Servis Martina dhe Ervin Matës, si pasojës së cilës mbeti viktim Fabian Gaxha. Santiago Malko ishte një nga personat që shoqëronte Ervis Martinën dhe njihet si mik i tij. Policia po heton edhe një konflikt të mundshëm për pazaret e drogës. Nisur nga këto dyshime, është shpallur në kërkim policor si autori dyshuar një 40-vjeçar me iniciale DA, me precedent të mëparshëm penal në fushën e armëmbajtjes dhe narkotikëve në Shqipëri dhe Itali. Për të mbledhur më tepër të dhëna lidhur me ngjarjen e së martës, janë shoqëruar në polici një numër i madh dëshmitarësh okular, po ashtu edhe të afërm të 26-vjeçarit që mund të kenë ndjeni për konfliktet të tij. Policia ka kërkuar edhe ndihmën e atyre qytetarëve që kanë të dhëna për ngjarjen të telefonojnë në numrin 112.